Kjo është lëmanina. Tani, këtë material në duart e Zjarfiksit që bashkë me të paktën 50 kolegë luftuan për rreth 4 orë me flakët. Reportëve arriti ta marr pranë pallatit 10-katësh, që të njëjtën u përfshin nga një zjarr masiv, më i madhi në ndonjë godinë në Tiranë. Efektivi forcave Zjarfikse Bledar Bajrami përpiqet t'i jap shpjegim pse flakët u përhapën me shpejtësi. Jo si një ekspert, pasi se çfarë lloj materiali është përdorur në ndërtim, do të dalë vetëm pas përgjigjes së analizave. Bota e ka ndaluar. Kjo është një nënprodukt i naftës. Jo vetëm materiali i djegshëm vështirësoi punën e Zjarfikësve. Ka një llamarinë që ti godet llamarinë me ujë dhe s'ke ç'i bën asaj brenda. Po nuk kishte zjarr brenda pallati, e ke gjithë fasadë. Kjo është pjesa e brendshme. E brendshme. Mhm. Kjo pjesa e djegshme. Mhm. Neve kur hedhim ujin e kemi shumë vështirë sepse nuk e kaloj dot ujin nga këtu brenda. Më ndalon llamarina. Dhe kjo ka qenë gjithë vështirësia që kemi pas ne. Edhe inxhinieri i ndërtimit Luigi Aleksi tha në studion e Report TV se problematika kryesore me pallatin 10-katësh ishte materiali i përdorur në fasad. Duket që nuk është se aty materiali që të ketë duruar zjarrin. Kapota mund të vendoset midis dy mureve. Ky material mjaft i rrezikshëm për godinat e banuara, duhet frenuar, thot Bledar Bajrami, të mos përdoret as në institucione të tjera. Zjarfiksit ishin të panjohur me atë se çfarë i priste. Gjithçka u pa nga situata që her pas here i gënjeu, kur zjarri dukej se shuhej dhe në pak momente ndizeshin flak të fuqishme, thuajse në të gjithë strukturën e pallatit. Por ajo që Bledar Bajrami ditë të thotë është se nëse do të ishin kushtet e vavorshme, zjarri do të mund të ishte shuar në vetëm një orë. Nëse ne do kishim pas hapësira, do vinte ato shkalla madhe, besoj se ajo do mbyllej brenda një ore. Zjarfikse e Tiranës ka 3 autoshkallë për të shuar zjarret në lartësi, 18 metra, 32 metra dhe më gjata, 54 metra gati për 20 kate. Por në këtë rast, kryetari i sindikatës Bledar Bajrami thotë se për shuarjen e flakëve në pallatin me 69 apartamente, përdorën shkallën më të vogël dhe kjo e ka një arsye. Kishim vështirësi rrugët, për të hyrë aty kemi prer pem, aty përpara kemi largu betona, janë largu makina për të hyrë Zjarfikset. Në studion e Report TV, Bajrami tregon se pallati kishte hidrant, por ky sistem për mbrojtjen nga zjarri nuk i shërbeu zjarfikësve, pasi nuk kishin burim të pavarur energjie, në kushtet kur autoritetet gjatë luftës me flakët ulën automatin për të shmangur rreziqet e kontaktit me energjinë elektrike. Sistemi i ujit duhet të jetë me energji të pavarur. Kjo është pjesa rrezikshme. Kjo këtu. Kjo është rrezikshme, që siç e shikojmë është djegur, po sigurt ishte natë. Çfarë do bënim neve?